Ditë tjetër nuk do e vlente fare replika, sepse është e njëjta pllak gramafoni që rrotullohet. Por sot t'ia vlen për 2-3 momente që besoj u interesojnë qytetarëve. Spari, kjo është tabela Eurostatit. Eurostati. Pra, asnjë lidhje me qeverinë, asnjë lidhje me masakrën zgjedhore, asnjë lidhje me PPP. Dhe si pas saj tabele, kjo Shqipëria, që e keni bërë rogoz sa herë hapni gojën, në tabelën e nditjes për varfrin të vitit 2019, sepse janë të dhënat 2019, janë publikuar tani, renditet jo me 50% e 60% varfri, si shtoni ju. Kjo nuk ekziston. Kjo ka qenë në kohën tuaj, po, është vërtet. Në kohën tuaj, varfria ishte mbi 40%. Renditet në një grup së bashku me Turqi 22.4, pra mbi, po marë grupin që është mbi 22. Turqia është 22.4, Letonia është 22.9, Shqipëria është 23, Serbia, me që erdi këtu si shëmbull që në Serbi pas kanë shpëtuar nga varfria, është 23.2, pra është mbas Shqipërisë, Rumania është 23.8 dhe Malizi është 24.5 me shifrat e Eurostatit. Lulzim, ti me shifrat ke një problem fiziologjik dhe psikologjik, por kjo është tabela. Pa tjetër mund të vish këtu dhe ta kam thënë, pse thua 50%, thua 60%, thua 70%, thua 100% varfër. Bëhu dhe veti varfër, se ke problem të bësh sikur. Po e vërteta është kjo. Si që është e vërteta, që shifrat në kohën tuaj janë pak rasim fare. Edhe të varfrisë. Edhe të varfrisë. Edhe të armbajtjeve paleje në stadium. Me që po fletë një armbajtës paleje, që i gjunte arbitrave me revolja. Edhe vjen këtu fletë për varfrinë. E dyta, kjo veza e Kolombit që ka zbuluar Partia Demokratike dhe prej disa vites e vjen këtu dhe e bën omelet me këto 113 milionët e PPP-ve që do t'i hiqka Partia Demokratike dhe do shpëtoka pensionistët, do shpëtoka shtresat nevojë, do shpëtoka buqësin, do shpëtoka blektorin. Qa do ishte Partia Demokratike? Kotë për kërëzitet. Do ishte pikat fundore të propunimin mbetjeve. Këtë me siguri që e bënit. Sepse e latë Shqiprin të mbytur në plera. Që sot, që kemi një problem në vazhdim, duket problem, ndërkohë që atëherë ishte status quo kudo. Hidheshin tër plerat rrugëve dhe në lumë. Po, me që jeni të fiksuar aty, e dini sa është në këtë 113 pjesa që buxheti jep për impiantet e përpunimit në mbetjeve? E keni idenë sa është kotë për kuristet? Sa? Jo, është në total 9 milion.
dollar po flas. 900 milion, po ta them të sakt. 900 në total. Pak më pak se 900. Janë 600 e diçka për fierin, janë dhe rreth 200 e diçka për Tiranë. Ndërkohë që Elbasani nuk është më këtu. Pse? Sepse Elbasani kalon dhe bëhet pronë e shtetit shqiptar. Dhe ndërkohë ka vite, disa vite tani që nuk ka më probleme me rreth e tymit sipër kokave nga plera që digjeshin ke parku. Tani ja do ta heqim këtë. Mos më ndërprisni. Nuk kam asnjë dilemë unë që kur flitet për plerat, juve jeni mirë fare me idenë që plerat të rrinin ashtu siç ishin. Nuk diskutohet fare. Raporti juaj me plerën 1, me mbeturina do më thonë, dhe raporti juaj me shëmtin është një raport fiziologikisht harmonik. Nuk e kam unë këtë dilemë fare. Juve thoni, po pse më të pastrojnë plerat? Për çfarë? Për çfarë? Jemi në demokraci. Jemi në demokraci dhe plerat kanë drejtë të tyre. Liri, demokraci. Po, tani, të vazhdojmë me llogarinë për interes qytetare, s'kam dalë të bëj polemik me ju, për qytetare. Po, janë 9 milion. Dakor? Nga gjithë kjo. Po, tjetër, që të gjithë një që të shpëtonit gjithë Shqipërinë duke heqë këto, do ishtë një instrumentat mjekësorë. Ishtë një, se keni problem, sepse i latë spitalet me instrumentat mjekësorë të kohës dashnisë shqiptaro-kineze, me pinca që kishin një pjesë të nofullës me dhëmë, pjesën tjetër pa dhëmë. Dhe e latë Shqipërinë ju me 50.000 infekcione postoperatore, nga cilat 80% e tyre ishin infekcione që vinin nga instrumentat mjekësorë. E latë Shqipërinë ju që shkonin nënat në për maternitete dhe rrinin nga një javë, dy javë mbrapa se kishin dhe infekcion. Për shkak të mungesës totale të sterilizimit. Dakor? Ju lutem, jo nga vendi, ju lutem, nderuar deputet. Nuk më rezulton që e ndërpreu njëri muzikën e gramofonit. Tani pse ndërprisim? Pse ndërprisim? Keni respekt edhe për njeriu siç keni për gramofonin. Ju lutem shumë. Si ju pëlqen njeriu, gramofoni ju pëlqen, po të paktën respektoni sa gramofoni, jo më shumë. Lini të mbaroj. Do ishte një, çfarë do ishte tjetër? Do një dializën. Dializën që ata që bënin dializë ishin detyruar të bënin tre turne. Dializën që njerëzit me dializë lëviznin nga qytetet tjera për të ardhur në një pikë këtu në Tiranë edhe merrin me vete edhe një njerëz se janë dot vetëm. Dializën do ishni. E ishni ose keni problem? Nuk e keni problem, pa tjetër. Do me thënë, edhe plerat i linjë rrugve, se i latë. Edhe instrumentet mjekësorë i këtheni prapë ke ndryshku, se ashtu i kishin. Edhe dializën e ishni, se i latë njësit rrugve. Qa do ishni tjetër? Do ishni që kapin, pa tjetër. E para punës njëherë, është çështje civilizimi. Këtu ne ndahemi si civilizime, e kupton, jo si parti. Jemi dy civilizime ndryshme komplet në raport me temën e parandalimit. Ju, ku njifni parandalimit? Ku keni lidhje me parandalimit? Ju njifni vetëm ecë për para ndalot tjerë. Kështu që këtë qekapi do të qëndroj. Doni ju, s'doni ju, dhe qekapi do t'i gëzohen ata qindra mira njerës që e bëjnë qekapin, dakor, pa lek, dhe në vënd si ta bënin me, në vënd se ato analizat, të gjitha analizat, i bënin me 90.000 lek, si që bëheshin në kohën tuaj. Dhe të gjitha këto para nuk shkojnë tek oligarka, të gjitha këto para shkojnë për shërbimet, se natyrisht shërbimet paguen, se nuk vinë nga zoti, paguen, dhe i paguen shteti për qytetarët. Dakor? Pa tjetër. Qa do ishtë një u tjetër? Qa do ishtë një?
Çfarë do ishni tjetër? Do ishni laboratorët analizave. Ishni ju, se keni problem. Ju dy analiza keni, dihet apo punë, s'po numëroj se cilat. Dy keni. 1 2. 2 1. Ato dy ja keni. Prandaj jeni ka dhënë disu. Po prit, prit ku jeni akoma. Prit ku jeni akoma ju, se po vin Krishtlindjet, Vitiri, etj etj. Po tjetër çfarë do ishni? Do ishni mirëmbajtjen e rrugës i bëri Luli. Rrugës kombit, që se mbaroi akoma. Ha? Ato do ishni. Do ishni mirëmbajtjen. Rrugën e kombit që e lat sikur futej dynjaja në shishe, edhe ngjeleshin të gjithë ke gryka. Ato do ishni. Rrugën e kombit që e mbulon të dëbora, edhe zdije më ku ishte atë, ato do ishni. More po flasë për bugjetin unë. Për bugjetin po flasë unë. Ato të tjerat i diskutojmë e tjetër. Jemi këtu ke bugjeti. Qa do ishni ju, qa do ishni? Flasim për bugjetin, për bugjetin. Ato nuk janë lek të traut. Lek të traut janë ata që i konsumojnë rrugën. Këtu jemi tek bugjeti për mirëmbajtjen. Po tjetër çfarë do ishni? Do ishni rrugën e Arbit, e ishni, nëse keni problem. Rrugën e Arbit, e ishni se në fakt e premtuat sa herë ata ndej dhe sa herë ikët nga ndej ju lat mbrapa vetëm një haunën e daullave. E ishni, dhe, pra tash një gjë do të thishja unë, me thënë drejtën. Tash nga të gjitha këto, një gjë do të thishja unë, që është më e rëndë se sa impiantet në buxhet, që është më e rëndë se sa check-up-i në buxhet, që është më e rëndë se sa instrumentet mjekësor këtu në buxhet, që është më e rëndë se dializa këtu në buxhet. E di çfarë është? Do doja ta hiqe shumë. E kemi peshqesh nga ju atë skanimin. Dhe ky është dallimi prap midis dy civilizimeve. Ky është dallimi midis të qeverisurit kap çat kapësh edhe qeverisjes jep sa të mundësh. Ky është dallimi. Ne jemi jep sa të mundësh, ju jeni kap çat kapësh. Pse? Sepse ndërkohë përfitusit e të gjitha këtyre që unë përmenda janë qytetarët. Të gjitha, nëse plerat mblidhen dhe përpunohen dhe nuk ka ajër të ndotur, nuk ka ujëra të ndotur, nuk ka ndotje nëpër rrugë, përfitojnë qytetarët. Nëse instrumentat mjekësor janë të standardeve më të larta europiane, përfitojnë ata që shkojnë në salat e operacionit. Nëse dializa bëhet me standardeve më të larta europiane, përfitojnë ata që marrin dializën. Nëse analizat në laborator sot kanë opsione disa fish më shumë se sa ç'kishin, përfitojnë qytetarët. Po me skanimin, kush përfiton? Kush përfiton me skanimin? Sepse skanimi është një shërbim që duhet ta garantojë shteti. Shteti do të luftojë për të vërë siguri në kontroll. Po ç'pun ka qytetari dhe ç'pun ka biznesi se shteti do të bëjë sigurinë? Ta bëjë. Pse duhet paguaj qytetari? Pse çdo kamion që hyn dhe del në Republikën e Shqipërisë me mall, pavarësisht biletë se futet në skaner apo nuk futet në skaner, duhet paguaj për çdo faturë, jo për çdo kamion. Pse? E dini sa është kjo? 20 milion çdo vit që paguhen nga buxheti i shtetit për atë koncesionin tuaj. Dhe që nuk kemi mundur ta përmbysim për shkak se e keni votuar këtu në parlament, dhe nuk ka arbitrazh që t'jep të drejtë, se thotë, po mi më dakord, keni pasur sa të shmëndur në parlament, parlamenti ka drejtë dhe të shmëndet. Kështu që juve, kur flisni për koncesione, e kur flisni për PPP, duhet të kujtoheni, po kujtesën ju e keni tjetër andral, se s'keni kujtes fare, por njerëzit duhet ta kujtojnë që në ndërkohë, i vetëmi koncesion, e vetëmja PPP, që unë di, e bërë në këtë republikë, ku qytetarët nuk përfitojnë asgjë, ku sipërmbasit nuk përfitojnë asgjë, dhe ku paguajnë nga xhepi për një biznes, është kjo. Se nuk po diskutojmë koncesionin tjetër. Koncesionin e famshëm që bëhet për kolaudimin, që shigjyre hoqëm, dhe shikohen tani që ka marrë shteti shërbinë e kolaudimit, se si po ndryshon. Se ishte dhe aji atje, e kishin buxhetet e në, edhe atë, paguanim për logaritë një tjetër biznesi. Dhe pandaj juve kur dilni këtu, e keni shumë kollaj
që t'i dini të gjithë si veten, e të flisni sigur edhe ne, bëjmë ato që bënit ju, edhe unë bëj ato që bënit ju, me foltore, ku ishit bashkë, zotri, këto janë shërbime për qytetarët. Tani, vim edhe një pikë tjetër që unë se përmënda, e dini ju se sa paguon buxheti shtetit për të kompensuar energjinë elektrike për familjet nevoj, keni iden, kotë për kërështet, ku është aji shkodrës, aji di shifrat, paske i, ju tjera s'kejnë lidhe me shifrat. 206.000 familje, zotri, 206.000 familje në këtë buxhet paguen 25 milion dolar. 25 milion dolar që çmimi i energjisë elektrike atyre të rri 7.7. Kuptuat ju? Edhe kjo është pjesë e mbrojtjes sociale. Tani edhe e fundit fare, me që i qani hallin ju bujqve, ju, e bujqësis dhe atyre që kanë dalë atje. Qa ka ndodhë këtu? Me që përmëndi prapë, e përmëndi Serbinë, e përmëndi ato. Sa e ka, kotë për shtetë, lullëzim, hajtë e thuaj këtu, sa e ka Serbia të vëshën e input e bujësorë? Hajtë e thuaj këtu, ti që di Serbinë, ti që di Malnezi, hajtë e thuaj këtu, sa e ka? Ti që di Kosovën, hajtë e thuaj këtu, sa e ka? Ti që di Maqedoninë, hajtë e thuaj këtu, tani, sa e ka? Hajtë e thuaj këtu. Ose pyta të që ke në krasë, ajo t'i jep shifrat ty, me gjithë t'i jep si balon tabake. Hajde thuaj këtu. Hajde thuaj këtu. Dhe, qëka? Balon tabake është balona më e mirë, se ka dhe balon tauke. Ka dhe tauke. Se ka dhe tauke këtu, mbushur me tauke. S'kam pu me mbjemi në fare. Nuk kam lirë me mbjemi në fare. Flasë për balonat, nuk flasë për mbjemrat. Nuk kam lidhe farë me mbjemrat. Bërni, këta e keni stilju. Hajde thua e këtu, sa e ka të vëshën? Sa e ka në të vëshën? Dhe mos më ndërprisni, nuk kam thënë mos më ndërprisni. Mos më ndërprisni, asë një problem e tikë s'ka këtu. Dakor? Asë një problem e tikë s'ka këtu. Balonat janë objekte me cilat kemi luaj u kemi qënë të vegjil. Ka pas tauke, ka pas dhe tabake. Tabake të ishin nivelli më i lartë, se tauke të ishin e përgjithshme. Që gjë është kompliment në i farmë nëse ju e meni për persona, më s'kam di me persona fare. Të vëshëja inputeve është sot me këtë paketë fiskale 10%. Tani, çfarë ka ndodhur konkretisht? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Dhe pse ne kemi ndryshuar aty? Bashkë me 6% e të vëshës së grumbulluzve. Kush ka qënë qëllimi i këtyre? Qëllimi të keqja të vëshës të inputeve ka qënë pikërisht çmimi. Dhe çfarë kemi parë në realitet? Kemi parë që çmimi jo vetëm nuk është ulur, po është rritur. Po pse është rritur çmimi? Pse? Për çfarë arsye është rritur? Se çmimet nuk rriten që të rrinë gjërat në magazinë. Sepse është rritur kërkesa dhe rritja e kërkesës për impute mund shihet fare thjesht tek rritja e eksporteve e kështu me radhë. Dhe kush ka përfituar tani nga këto që ta dëgjoni? Përqendroni, kush ka përfituar? Nga të vëshëja e imputeve, totali i gjës që ndryshon, në një sektor i cili është 3.5 miliard në ekonominë shqiptare, totali i këtyre dyjave është 1.7 17 milion dolar i të dyjave. Dhe këto 17 milion dolar janë ndarë midis tregtarëve të inputeve, të cilët nuk e kanë ulur çmimin, por e kanë rritur, dhe grumbulluesve. 1 minutë. Dhe çfarë bëjmë ne tani? Atë nuk e dim ne do arrisin sepse ajo lidhet me tregun, nuk lidhet me rrisun sa duhet çmimin, se mund të arrisin sa duhesh ti. Ore, se shiko, se jeni dhe partia që solli kapitalizmin në Shqipëri, mo jeni bërë fare. Po jeni bërë gjithë si revizor të Komisionit Planit Shtetit të Veroqës. Ore jeni bërë si revizor të Komisionit Planit Shtetit të asaj kohë. Atëherë, ne, të gjitha këto para, aty në buxheti keni, shikojni, të gjitha këto para, të cilat
faktikisht nuk do shkojnë më në xhepin e 138 grumbulluesve, se aqën ata që kanë përfituar nga kjo, me idenë që do t'ja shpërndanin fermerëve, dhe që e kanë shpërndar një pjesë se kanë shpërndar fare, nuk do shkojnë asë në xhepin e tregtarëve të inputeve, por janë futur në skemën e mbështetjes, e cila ka shkuar në 7.1 miliard direkte. Kështu që kush do të bëj punë, kush do të bëj bujqësi, e gjenë mbështetjen tek skema. Dhe skema shumë e drejt për drejt, është e lidhur me fermën, është e lidhur me agropërpunusin, është e lidhur me prodhusin, dhe nuk është një skemë e cila në fund fare e mbledh të gjithë atë kontributin e vetë me demek inkurajus, tek një grush njerëzish. Ky është thelbi i kësaj. Dhe fundit fare është shifrat nuk janë opinione. Këto janë shifrat dhe aty i keni parasyve dhe kur flisni për buxhetin, pa tjetër që keni shumë drejt të kërkoni shumë më tepër, se për këtë punë jeni këtu, të kërkoni shumë më tepër. Por, e para, duhet argumentuar e që kërkoni. Jo ajo kërkesa që do t'ja heqim këtyre, se e ushtë tash që do ishtin. Do ishtin rrugën e arbrit, do ishtin rrugën e kombit mirëmbajtjen, do ishtin instrumentat mjekësor, do ishtin sterilizimin, do ishtin dializën, do ishtin laboratori, dhe këto gjitha ishtin ju. Ska problem fare, do ishtin dhe pastrimin, gjitha. Problemi është një gjë, në fund për ju, që ju nuk ishtin të dasë gjë, ju e mund të votoni kunder, edhe kash, se ju as ishtin do të gjë, dhe as frenoni do të asë gjë në këtë rrugë ku ne nuk në ndalni do të ju. Dakor? Nuk në ndalni do të dje, nuk në ndalni do të sot, nesër jo, se tani shifni kush do ndalni njëri tjetëri në tyke ju, se ne kemi punën tonë dhe do vazhdojmë drejtë. Do a bëjmë Shqiprin, do a bëjmë Shqiprin edhe për fëmijët tanë dhe për fëmijët tuaj. Nuk do t'ja u lëmë fëmijëve tanë dhe tuajve Shqiprin që rrezikuat t'ja u linit ju. Dakor? Pastaj, këto prallat dhe këto elegjit me hiperbola, hajde lulëzim dashti, ora e gramafonit jepi fillopunën. Fjala për Zotin Bashë.